radhi, janë djenin shumë cekta për sa i përket gjeopolitikës në njës mesme. Po, po, je shumë i cekët në këtë drejtim dhe më vjen shumë keq për këtë se mendova që do isha më i përgatitur. Kështu që kjo është një temë që me të vërtet Berati e kapi në gjërat më madhore si kur tishte kë kishtë ardhur këtu Zmotrish, a dikush tjetër që shdo ke duke folur. Në që se do trajtohet lindja e mesme, duhet trajtohet në gjithë komplikancën e saj dhe jo vetëm me teza shumë të thjeshtuara. Se me teza të thjeshtuara është shumë kollaj, por lindja e mesme është shumë e komplikuar se kaq. Shumë e vështirë se kaq dhe shumë e... Dhe Erdogani, pyetja jote, Blendi, ishte... që kush është qëndrimi i Erdoganit në lidhjen e mesme. Nuk mund ta bëjmë neve për 5 minuta qëndrimin e Erdoganit në lidhjen e mesme, sepse është kaq komplekse dhe kaq e ndërlikuar sa do ishte shumë e vështirë. Erdogani ka një çështje shumë të hapur në lidhje me gazën dhe Ismail Hania është një inimik personal i tij. Ashtu sikur se ka marrëdhënie personale në ishte. Ka qenë inimik personal. Dhe ashtu siç janë marrëdhëniet e tjera në lidhje me kalet me shal ashtu. Njerëzit e tjerë ashtu është dhe lidhja edhe kalet me shali, po me Ismail Hanien ai kishte një lidhje shumë fuqishme, shumë fortë dhe e ka personale dhimbjen që ndjen për vrasjen e atij. Po, e ta kurt ku i vron Erdogani? Një minutë, pusho një sekondë. Kurt ku i vron Erdogani? Pusho se fole kot që pa. Jo, jo, jo. Domethënë që kanë rregull me bos mik një terroristë. Jo, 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 kuptove. Amo nuk është rregull kurt që kërkojnë shtetin e vet. Domethënë ajo është terrorist. Kurt që se kërkojnë, kërkon PKK-ja, Partia Komuniste Kurde. Jo, sqaroj këtë, sqaroj. Kështu që faktikisht i ke lidhjen e gazës dhe komplikimin e marrëdhënieve me Izraelin të Erdoganit në gjithë vitet që ai ka qenë në pushtet, e cila ka qenë hyrje zbritje me një maj shumë poshtë në vitin 2010 me Anien që shkon, që pastaj prap ngrihet zbret, ngrihet zbret. Pra është një marrëdhënie që në 5 minuta nga Davosi apo ku ishte ai që largua. Ti nuk mund ta sqarosh dot kur në kohë për 5 minuta. Ishte Shimon Peresi. Shimon Peresi ishte herë. Ti ke problemin e Turqisë në lidhje me Irakun. Dhe në lidhje me Irakun, telat me Amerikën janë shumë afër sa në lidhje me Sirin. Dhe aty ketë problemin e influencës iraniane dhe si mund të eliminohet influenca iraniane në lidhje me komplikimet dhe me pjesën kurde të Irakut. Por Turqia në Irak është e lidhur me Partinë Demokrate Kurde. Pra, nuk është është kundër kurdëve. Është e lidhur me kurdët. Është kundër atyre që janë PKK-ja dhe IPG-ja në Siri. Pra, ata që ata çfarë lidhje ka Hamas mos ja fut. Jo kundër Hamasit kurdëve është domethënë. Abdullah Çalanit fut. Kyçi thuj. Po jo, kurdët e Hamasit janë pa lidhje me njëri tjetrin fare. Hamasit kurdëve, thash asaj organizatës, jo, jo, që ky e konsideron si organizatë terroriste. Jo, sepse janë tjetër gjë. Po s'ka fitu si edhe i përgëja në jasë, për këtë shërimtarët. Jo, mos është gabim ky këtë. A janë terroristë ata? Ore, si do të marrë unë këtë të them, a janë terroristë? Berat jo, e njëfë dhe shëbëhaja. A janë terroristë? E shëfë, e njëfë dhe shëbëhaja. Po njëfë dhe Hamasin e njëfë, apo? Po, nuk ka fitu si edhe i përgëja në jasë. As për këtë jasë. Hamasin ka fitu si edhe demokratike. Nuk pelojnë me bëzë zjedhe. Ora, morë, ka fitu si edhe demokratike. Morët apo jo? Po çfarë vetë ani ti folë dhe mund të marrë. Ne do të bëjmë, po ti po më thua. Pra, kemi marrëdhënie tjetër të situatës së ndërlikuar të Erdoganit dhe Turqisë në lidhje me Sirin. Pra, ti ke një situatë tjetër në lidhje me Emiratet Arabe dhe një situatë tjetër në lidhje me Arabinë Saudite. Erdogani mori çoft palestinez, domethënë se 10 vite. Është për marrëdhënie gjeopolitike të Erdoganit dhe të Turqisë në lidhjen e mesme, një emision për çerekore është ja dalin këto teza që janë këtu banale fare që nuk arrin dot ditë. Fal zonja shkencëtore e lindjes mesme. Shkencëtore e lindjes mesme. Në lidhje me specifike si më thonë golfit. Si do të qoftë? Erdogani i morim qaf palestinez, sepse sa herë... Qa lidhje ka Erdogani me palestinez që i morim qaf? Sa herë që Izraeli bën fushota ne, Erdogani i trimërën palestinez dhe i thët tashun i vi atje edhe do ta bombardoj edhe Izraelin, nuk e bën kurrë sanksione, nuk i qet. Po çfarë? Domethënë vazhdon tregtimi me Izraelin. Kush e ka thënë që do bombardoj Izraelin? Mundesh lojë fare të mos kurrë. Këtë jashtë lojë do. Ka gabim komplet, ka një komplet ideologjisë. Po po na myt me llaftë 5 vetë jashtë lojë. Po kritikova Bibin Netanyahu. Bibi Netanyahu nuk është politikon, jam i preferuar. Netanyahu është kriminal lufte që po bën genocid. Natute. Ta për mua ashtu është edhe Erdogani. Brat, pa zot, po mhabit ti mundesh më shumë se kaq më bur. Pse po mhabit kaq shumë? Ah, këto fore kështu. Ja, më të mirë më. Jo, jo, po ti ja çaj kishe ti me debatin, domethënë.